Protagonistët e ngjarjeve vdesin. Të vërtetën e marrin me vete. Historia gojore është ajo që e plotëson historinë e shkruar. Na jemi keq me, me dokumenta, me bazë dokumentare, për shkak se s'kemi, s'e kemi pas një administratën në dorë. Nuk kemi mujt me lënë dokumenta dhe dosje, me rujt dosje të me çu në Beograd, si ata që i kanë çu i kanë rujt, ose kanë fabriku dokumente. Neve, nëse nalem për me pa, të vetmet burime, për shembull edhe të greva minatorëve atje ka qenë gazeta, dhe qaj televizion, pjesa dërmuese e dokumentarëve janë zhdukë se janë marrë ato që kanë pas të bëjnë pikërisht me zhvillimet kombëtare në Kosovë, ato janë shkatërru. Janë marrë dokumentacion në për institucione të tjera. Edhe tash sa ma shumë vonohet, aq ma vështirë bëhet ajo punë. Tash këtu duhet me punu një ekip. Ne e kemi Institutin për Krime të Luftës tash që është kriju, ne i kemi edhe institutet tona, ato është dasht ekskluzivisht, bile bile unë e konsideroj se ai duhet me konë prioritet qeveritar.